të, kemi të kemi martën shum. besoj të fokusohem të kjo qështje, jam duke e ndjekur, jam munduar të, të kontaktoj dhe njerëzit më të rëndësishëm që e njohin këtë histori, sepse mm -hmm. Jo, që e njohin dhe fenomenin historik, se procesin vetë dhe, dhe, okay, dhe përdushim, ato kontaktet me ta i kemë pasur gjithmonë, për të parë dhe gjë, ajo që vërre është që gjithë të njeri, pavërësisht bindjes politike, pavërësisht qëndrimit politik që ka, pavërësisht orientim, pavërësisht mëriz dhe, dhe simpative me këta njerës sa ko kanë qenë pushtet, kur vjen punat e UÇK-ja, janë të gjithë të bindur që kjo është një nga faqet më të rëndësishme që ne kemi në historinë tonë. Ishte Dhe pika, sidomos pika drejt, e kthesës për historinë e popullit Kosovës. Ka të bëj ta bëj jo vetëm për Kosovën, është një është një shembull frymëzues në gjithë globin. E disa popull mbeten akoma sot në për të shpërndarën për vëndet tjera, a e dini sa shtete janë të shpërndarë kurdët, a e dini sa popu i tjerë ka, ajo që ka ndodhë me Kosovë është një mrekuli, që nuk ka ndodhër si pasoje e kalkulimeve, si shtonë Ka ndodhur sepse Pasar Kosova rezistoj dhe bë. Ajo që ka bërë Kosova me Ibrahim Rugovën, nga vidin 1991, në vidin 1999, që ndërtoj shtetë paralel, kur asë një shqiptari Kosovës nuk mbedi më punë të shtetit, që gjdo mërgjimtari Kosovës jep të 3% fond, dhe ma ato fonde bën shkollat në përshpia, dikush kush liron të dhoma dhe shpis, di që i kishtë punu mësus, më merte një, një tretën e rogës si mësus dhe jep të mësim në zënzve. 8 vjetë shqiptarët e Kosovës i kanë kan shkolluar fmitë e tyre në përdoma. Për, për 8 vjetë shqiptarët e Kosovës kanë ngërtruar shtetë paralel, me institucione paralele, me roga paralele, me gjdo gjë të, të dokumentuar. Bujar Bukoshi ka financuar në mënyrë perfekt e sigurtisht e një shtetë i ngritur në këpë. Nuk ka një histori të dytë në globë që ta ketë bërë atë. Së po themë bazaj rezistenca u qëkës, që nisi me, me 50 vetat dy fshatrave në Kosovë, edhe ndezi gjith, gjithë Kosovë. Ku shemë ndomë që një grup njerëzë që vinin nga dy fshatra do mundin u shtrinë Jugoslave që ishte një nga më të ndatë. Kush me ndonë të që, që 200 veta në filim, apo 12.000 veta në brapa, do mobilizonin për hertë para lancën e ngritu për të mbrojtur botën nga kërsinimi sovjetik, naton të bëndë të luftën e parë. Kush me ndonë të që gjithë vëndë e demokratiket botës, pa asë një dalim, do unifikoheshin gjitha dhe do qonin njerëzit e tyre, pilotet e tyre, avion të tyre për të mbrojtur poplë dhe Kosovës. As të një kaloj 25 vjetë dhe i bëjnë të ju duke si të thjeshta. Si me shpresën që kjo të tjetë kapituli i fundit, Shpresoj. le të themi, i vështirësive që Kosova ka kaluar për që një shtetë plotësisht i pavarur me uh, mundësishme një të ardhme, Europianet, falendere shumë. Falendere.